rritet? Ata do të rritet të paktën, diskutohet të thash 25-30%. Pra është një rritje e ndjeshme. Jam dakord me Edin që nuk do të bëhet më njëherë, sepse është e pamundur. Kur do të bëhet? Shteti nuk i ka aq mjaftueshëm ato fonde. Në rast se do të rrisi këtë kategori personash, bëhet fjalë për 150-180 mijë vet në fshat, atëherë i bie që sigur 30%, le të themi të 90.000 lekë të sotëm, 90 euro, 30%, 1/3, i thonë 30 euro për secilin prej tyre, 150.000 veta, llogarite ke 4.5 milion euro në muaj, vetëm për këtë kategori, ose 50 milion euro në vit, nuk është pak, sepse nuk e ke vetëm këtë kategori që të ta trajtosh me rritje. Por çfarë është e rëndësishme që qytetarët, domos pensionistët, mund të fillojnë, po, e serën. Do të fillojnë në momentin kur do të jetë gati formula. Si këto nuk dihen, nuk dihet dhe është kot që ti diskutojmë. Ka fat apo jo? Afate ka, po nga 1 janari 2025 nis kjo që konsiderohet si një reformë e dytë e pensioneve. Pra rritja do të jetë nga 1 janari 2025. Publikimi ndoshta do trajtohet në një moment të dytë në tetor, pritet publikimi i draftit të përpunuar nga ekspertët e huaj, ata çfarë janë të Ministrisë Ekonomisë, pra është Ministri Ekonomisë, Ministria Lidere e cila e ka marrë të nismë dhe në vetë vete tasmë pjesa që u intereson pensionistëve është se çfarë do ndodhë të vit, pasi ajo do presi, nuk është se do jetë kaq e shpejtë, do jetë paktën me faza. Po këtë vit çfarë do ndodhë? Ndoshta çfarë do të bëhet si model, se kjo synon drejt progresivitetit që nga një anë turisi këtyre pensionistëve të fshatit ato pensionet me qëllim që të ngushtohet hendeku midis tyre që marrin pensionet më dhaja me këta. Por që të arrihet kjo, nuk mjafton vetëm buxheti i shtetit, duhet të kontribuojnë edhe më tej. Patjetër, skema funksionon me kontribus. Pse kryeministri doli dhe tha informaliteti është problem? Informaliteti 30 vjeçar, tasmë do filloj të ndihet pasi janë pikërisht këta. Do kalojmë informalitetin, mos do kalojmë një herë. Jo, do të them këtë, pse buxheti do vihet në vështirësi. Këta nga që s'kan plotësuar vitet, janë me të drejtë pretendues. Dhe që të pretendosh të paktën minimalisht do të kesh kontribuar 15 vite. Momentin që s'ke kontribuar as 15 vite, atëherë buxheti është i detyruar të të mbajë. Dhe këtu fillon ai problematika e madhe pasi do jetë një sasi masive e pensionistëve aktual që ato vite nuk kanë paguar sigurime, është ajo pjesa e informalitetit e cila tashmë ashtu siç është mbjellur dhe do korret në të zezë. Por ama prap do të qëndroj i dashur Edi edhe për masa shoqërore, për masa sociale. Jo, më shumë desa thesa. Është parë dhe do vazhdo të shikohet. Do në askush të mos shqetsohet për pensionin e qytetësorje, nisëm dhe pensionin qytetë. Se rënjë e pensionin nuk do kete para. Pensionin që do që ndrojnë në vënd numërot 0, hiqë pensionet më të larta që janë bi 500.000 lekë. Po më këthe pak dhe pensionin në qytetë, si do të jetë? Pensionet në qytetë do tentohet, do provohet shumë fort nga 1 janari, e përmëndi me të drejtë Edi, i vidit të arshëm duke pare dhe se sa para kam bledhur dhe në fund të këti viti, bugjeti shtetit, sepse jemi me sasi shumë të mira, do me thonë lajmet janë të mira, përshkak të turizmi dhe gjitha rësive tjera, po arbër do provohet që pensionet e shtetit e përmënda pak dhe më përpara, ato që janë shumë afer minimalisht,